Kur dëgjojmë thirrje për zbatimin e formulës së paqes për ta çuar Ukrainën në kufit e 1991, pyetja është kush bën thirrje për këtë? A jeni të njohur mollëheqjen ukrainase se çfarë ne kuptojnë të bëjnë? Çfarë do të bëjnë me banorët e territorit të tyre, e lidhur me ta, publikisht, në nivel zyrtar, në mënyrë të përsëritur, ka pasur kërcënime për asgjësim fizik apo ligjor. Rastësisht, në mënyrë të ngjashme, perëndimi jo vetëm nuk e ka ndaluar këtë, por në mënyrë entuziaste ka inkurajuar të politika antiruse. Dhe rast pas raste antar të NATO-s së BE-s kanë inkurajuar reprime në Letoni e në Estoni për të hequr qindra e mira rushis polëzve të drejtën e gjuhës së tyre, të cilët quhen jo qytetarë tashmë. Dhe në fakt ata kanë përgjegjësi ligjore në qoftë se përdorin gjuhën e tyre më. Zyrtarë të lartë janë shprehur se përmbajtja e informacionit dhe programet në distancë të shkollave mund të konsiderohen thuajse kërcënim për siguri kombëtare që do të kërkonin vëmendjen e organeve legislatuese. Për të kthyer Ukrainës në shkurt të 2015 u arrit marrëveshja e Minskut. Këto marrëveshje u miratuan me rezolut të Kombeve Bashkuara në përputhje plot me nenin 36 të kartës që përcakton citoj që çdo procedurë për zgjidhjen e marrëveshjeve që zbatohet nga palët në këtë rast specifik për Kievin, Donetsk dhe Lugansk. Këto marrëveshje u miratuan në natyrisht nga Merkeli, Poroshenko dhe ata në fakt thanë me krenarisë se kishin nënshkruar për të futur armatime për furnizuar me armatime Ukrainën. Pra, gjatë gjithë kësaj kohe, perëndimi BE-ja ka ndikuar për minimin e këtyre marrëveshjeve të Minskut në shkelje të nenit 25. Përcaktohet se të gjitha vendet e Kombeve të Bashkuara duhet të jenë objektive e Kombeve të Bashkuara. Kemi një marrëveshje të Francës, Gjermanisë dhe Ukrainës, ku përcaktohet ringritja e sistemit të bankingut elektronik në Donbass. Megjithatë, asnjë gjë nuk u bë, sepse ndërkohë u premtua një bllokadë kundër Donbassit. Në të njëjtën deklaratë u një marrëveshje, u kërkua një marrëveshje tripaqe Rusi-Ukrainë BE për pengesa traktare për çuar më përpara hapësirën humanitare nga Atlantiku. Edhe kjo deklaratë u miratua nga Këshilli i Sigurimit dhe po kështu ishte objekt zbatimi në përputhje me nenin 25. Por këto detyrime po kështu të udhëheqësve të Gjermanisë e Francës ishin një premtim bosh, një tjetër shkelje e parimeve të kartës. Më fundi, ministrat e Soviet Union Prime Minister said better to have 10 years of negotiations rather than a day of war following this. 10 ditë bisedime se sa një ditë luftë. Reaching agreements on European security. Në fakt, janë bërë bisedime, kemi miratuar aktin midis NATO-s dhe Rusisë, kemi miratuar në nivelin më të lartë deklaratat e OSBE-s dhe pam dashmërinë e sigurisë qysh në 1999. Ne kemi këmbgulur për zbatimin pa kushte të marrëveshjeve të Minskut që erdhën si rezultat të negociatave dhe kjo është në përputhje plot me kartën e Kombeve të Bashkuara që kërkon, citoj, të sigurohen kushte për respektimin e duhur të detyrimeve që rrjedhin nga traktate e burime të tjera të së drejtës ndërkombëtare, mbyll citimin. Ndërkohë që kolegët perëndimorë i shkelën këto parime që thashtu kur nënshkruan këtë dokument duke ditur paraprakisht se nuk kishin asnjë qëllim të vepronin përputhje me ta. Dhe kjo është parë në mënyrë të përsëritur dhe zoti Putin ju referua kësaj edhe kohët e fundit dhe duhet
Ti kujtoj sekretarit të nderuar të shtetit se presidenti Zelenski nënshkroi një vendim që ndalonte kryerjen e bisedimeve me qeverinë e Putinit. Nëse SBA është interesuar, nuk mendoj se do të ishte kaq e vështirë që të kërkonin që ky vendim i Zelenskit të anulohet. Po dëgjojmë tashmë slogane, pushtim, aneksim, dasgjë për shkaqet rrënjësore të problemit ku është kultivuar e është promovuar një regjim hapur nazist në përfundim të luftës së dytë botërore. Në fakt, bisedime në përputhje me të gjitha parimet e kartës është diçka që Perëndimi e ka shmangur. Duket se ka një diskutim që shfaqë zbulon demagog që flasin për aneksim. Ndërkohë nuk përmendin nevojën për nisur diskutime pra për shtetet tjera të cilat mund të nisin diskutime qofshin këto Mbretëria e Bashkuar apo të tjerë, pra ata që kërkojnë të thirrje për integritet territorial nuk dinë thelbin e marrëveshjeve të Minskut, që është bashkimi i Krimes së Donbasit me Rusinë, dhe është respektimi i drejtave themelore të njeriut, sidomos e para për të folur gjuhën anëtare, pra ka përgjegjësi të plotë që ata mbajnë për rënien e Ukrainës dhe për luftën civile atje. Më pas, duhet në fakt të përmendja nenin 8, i cili përcakton nevojën për të zgjidhur mosmarrëveshjen me ndihmën e organizatave ndërkombëtare. Në përputhje me të, Federata Ruse ka marrë në konsiderat rivendosjen e një konteksti të organizatave ndërkombëtare dhe NATO-s për të lehtësuar zbatimin praktik të rezultateve të lartë përmendura të OSBE-s dhe detyrimeve, që përcaktojnë se asnjë shtet, grup shtetesh apo organizata nuk mund të kenë përgjegjësi parsore për mbajtjen, ruajtjen e paqes e stabilitetit në hapësirën e OSBE-s, apo ta konsiderojmë këtë hapësirë si hapësirë influence, hapësirë të influencës së vet. Dhe në fakt është e qartë që këtë po përpiqej të bënte NATO-ja në përpjekjen e saj për të krijuar e përsi të plot në Europë, në Azi dhe në paqësor. Thirrjet e përsëritura për këtë kontekst në bashkëpunim me NATO-n janë shpërthyer dhe qëndrimi arrogant i SBA-s dhe të tjerë që pan sot është mosdëshirë për të angazhuar në asnjë dialog. Në fakt NATO-ja, nëse s'do kishte hedhur poshtë prozim, do të ishin shmangur një sër procesesh negative të cilat kanë sjellë si rezultat krizave aktuale evropiane, sepse Rusia nuk është dëgjuar apo është mashtruar për dekada. Sot në propozimin e kryetarit flasim për aksion shumë palësh efektiv, por le të mos harrojmë faktet e panumërta të shmanges gjenetike nga perëndimi të çdo forme të bashkëpunimit të barabartë. Duke pasur parasysh edhe fjalët e Josep Borrell që Europa është një kopsht i rrëzuar, rrethuar nga xhungla. Ky është neokolonializëm i pastër, ku bëhet thirrje që të shpërfillet forcimi i parimeve të veprimit shumëpalësh të Kombeve të Bashkuara. SBA-ja dhe aleatët e saj janë hapur, duan të privatizojnë hapur sekretariatin e Kombeve të Bashkuara, dhe ndërkohë sekretariati përpiqet të zbatojë mandatën e pretendimin se ka të drejtë të akuzojë për një arsye ose një tjetër ata që nuk janë me mjaft leverdi për Washingtonin. Përputhja e plot me kartën e Kombeve të Bashkuara vetëm nga shtetet anëtare, por edhe nga sekretariati në përputhje me nenin 100 që përcakton se sekretariati ka detyrimin që të veprojë në mënyrë të paanshme dhe nuk duhet marrë udhëzim nga asnjë qeveri.